U Leco! Hajde, A, pa, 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 qysh je Lec? Mos u mërzit, zoti të lashnesh. Sa me mu? A, va, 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 va. A shkoj Leca? E valloj, shkoj edhe si, si mos me E ko. mirë. Po shkoj kanë, po shkoj kanë edhe burrat e mira. va. O, valloj, po, të lutë goja. Po, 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 Lec bre, qysh mur të vesh akuz mura. Kotër të sabohet, si tërr telefoni. Valloj, ti qysh, shumë herë të thirri telefoni edhe, thash qa, po kush po thret këtë kohë, kur thirrën pe Gjermanisë, nuk ka mirë qa po, po, ma shasë Ka dole mos, Lec bo në burrë, bu, ka dole. S'ka pse. S'ka me bo, bre. Ai tash ka me bo, ai tash nashti, nashti ako ma mirë, ti me kon atje. E ai me ortu, po tash të Jo, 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 jo. Ai që ka posë të ke ti rrën Kosovë, edhe edhe të ke veç kontriboj Kosovën, edhe kry shkollën. Po, Po, valloj, po të qysh shkollën, të qysh Prita isha me shku shkollë. Ah. Se unë këtu ai po ma se 37 vjet në Gjermani. Ma bre por, zë. Valloj, po. A u ko nga të penzis, bre Lec? Po që të zi, për tre muj ka mos me morë. Mas pa të konë zemra bre Lec në i sen, a di se shka s'bohet në farë Gjermën, a di për pak, a di a mos. Valloj, hiç se kje, hiç se kje larg met. Po va kje ka my Gjermani, për me au penzi. Po ero, ero me bager atje, atje të polue, Gjermani me të banesa, ero me bager, po mos, kri, tak, që të, e kish pas lënë vetë. Po mirë Lec, qysh dëni me pru, për tash gjenozën, qysh. Sa të kom golën? Sa të unë kom golën? Qysh me pru bobën tash për Gjermani, këtu ka zërazën, se tash kushton e razën. Po, që kushton bre, po po, bre Lec. Po, dhe po, kushton dhe razën, kushton po tham, duhet, duhet, duhet me, me erë me pru për Me, atje. me, me aeroplan, me aeroplan ta psathine. Qysh me me aeroplan? Po njëri që po me aeroplan edhe, edhe duhet me kushtu shtrejtë, jo po, po me sanak, me gjenoze këtu, kushton duplo razën. Ja, ka sa ka Po me, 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 me autobus, me pruna për Itali, me anije, na shtë Jo, jo, e ko menue, e ko menue, në, në shpenzim rasin. Pe, pe Gjermani, në për Austri, në për Itali, në për Shqipëri, dhe të këtu, kur të këshysh, shtaj. Qa me bo, Leco? Ja, Qështu e keni pos në fokën edhe ai edhe ti, shka ki me bo, bre? A, po që tash, qashtu e ka shkru zoti, po, po tash, po, kokën e nafokës, nuk, nuk e kish pos. Po, po. Pse? Pse? I ro bagerin kry tak, i ro e në vend, bile, bile, u kun aty një vala këtu, po nuk bile të kish myt valoku, bobën. Pse valoki, po shka shka ko lidhje, le thash. Qysh rasim se ka lidhje, e kish kel valoku tap, e tash ma kishin qu bobën me faks këtu në Kosovë. Me shka? Me faks. Me faks? E. U e ditën e mirë, bre.